Sa herë që vjen festa e Fitr Bajramit, kamerë dhe afje kameri nga fshati Galic i komunës e Vushtris kujtojnë me mall kohën e fëmijëris kur festonin me gëzim. Kameri që mba mbi supe 81 vjet thot se dikur kjo fest është pritur me më shumë entuziazm e janë bërë më shumë përgatitje për festimin e kësaj feste. Për fora këna dol në qëreci, në ordën, këna bon bajram, dhe më thonë ka e në ordën me popullin, në zatete, në shkua në përshvje, këna bon bajram, edhe jena të bue, jena shkua 10-15 vjet, 20 vjet, po jena shkua ku këna gjithë një hod që është ma kryqëri që u konën, edhe jemi të bue, ofër 30 vjet, unë e moj men që jena shkua në për me bon bajram në përfshat. E sot, sot në kosta e kon kërkon, sot për shumë, atë vjen një kushëri, a një vlo, a dikush, se sot nuk je kërkosh. Jo, si për pora së është. A i thot se oda çdo herë për bajram kanë qenë të mbushura me bura, të cilët vinin për urim të festës, ndërsa tani ato kanë mbetur të zbrazëta. Nuk rinë oda atë janë, për sri kërkosh në për të. E për pora, ta është ma nërëshër, për pora ko ma mirë, se për pora, që kja hodë për shumë që të këshin mujtë 30 vjetë, 40 vjetë me po bajram. E ta shja. Ndërsa bashkëshortja e ti të dhe djeqarja Afije Kameri, kujton kohën e fëmijëris, ku të gjithë vajzat e fshatit të mblidheshin duke ja hedhur këngës e valës. Ajo thotë se edhe për kundër kushteve të rënda ekonomike, në festën e Fitër e Kurban Bajramit, gjithmonë kanë përgatitur ëmbëlsirat më të mira. Të një herë ma nërishë u kaunë, që shtu s'kena qitë që se në shpër bajram. Jena dollë me qika, kena... Ku kini shku? Ka kini shku? Me për këjshigjë. Kena nusët u veshin, shkëjshin i poshin nusët, i shumë në ordë në reshte. S'po dollim qa që kërkon, veç ne për me qësi, atëher e delshim ne për këjshigjë, dhishim, pëllatë, shkëjshim. Në qika të të bëjshme, me dhejfe, me... Afije e Kamer Kameri u kanë bërthirje gjeneratave të reja që të mos harojnë të bashkohon e të festojnë me personat e tyre të dashur në ditët e festave, si që kanë bërë ata dikur.